8 mars 2020, virusi që po alarmonte botën bë rritje në Shqipëri. Në një mbledhje të jashtëzakonshme, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu konfirmoi 2 rastet e para me koronavirus në vend. Pacienti 0 ishte 28 vjeçari me origjinë nga Puka, i cili kishte udhëtuar disa ditë në Firenze të Italisë. Pas tij rezultoi pozitiv me COVID-19, babai i tij. Me njëherë pas zbulimit të rasteve të para me koronavirus, qeveria ndërmori si mas të parë pezullimin për 2 javë të gjitha fluturimeve ajrore nga aeroportin Nën Tereza drejt Italis dhe udhëtimet me traget drejt shtetit Shqinj. 3 ditë më pas, 73 vjeçare nga Durrësi nuk arriti të fitonte betejën me virusin, duke u bërë kështu viktima e parë nga COVID-19. Jemi rikthyer kështu për diskutuar për COVID-19. Kemi parë këtë material që na njeh me ato fillimet e para 2 viteve kur COVID-19 mbërriti në Shqipëri, ndërsa do të flasim për mënyrën se si e kemi përjetuar këto 2 vite COVID-19. Por do të flasim gjithashtu edhe për vendimin e dieshëm të Komitetit Teknik të Ekspertëve, i cili mund të cilësohet si fundi i pandemisë në vendin ton, pasi nga data 1 maj janë hequr të gjitha masat kufizuese. Nuk do të ketë masa kufizuese, kështu njoftoi komiteti dje dhe ishte zëvendës ministre e shëndetësisë ajo që i njoftoi këto masa, që do të jenë heqja e detyrimit për mbajtjen e maskave, por rekomandohet gjithashtu mbajtja e maskave në ambienteve brenda ambienteve të mbyllura, megjithëse jo e detyruar, heqja e detyrimit për të paraqitur pasaportë vaksinimi, dokument testimi negativ për COVID-19 apo certifikat shërimi për të gjithë ata që hyjnë në Shqipëri duke filluar nga data 1 maj, lejimin e muzikës pas orës 23 dhe hapjen e klubeve të natës, vaksinimin me dozë të katërt të qytetarëve mbi 60 vjeç dhe të atyre me sistem imunitar të kompromentuar sipas rekomandimeve të mjekut të familjes. Dhe me sa duket me këto vendime, ne renditemi në radhën e atyre vendeve që i kanë hapur dyert edhe për turistët, por i kanë mbyllur hesapet edhe me pandeminë, siç shprehin qytetarët në rrjetet sociale. Persona që preken nga COVID-19. Komiteti i ka mbyllur hesapet me pandemin, po COVID-i nuk i ka mbyllur hesapet me ne, por do ta diskutojmë. Ato të shpërbëhet tani komiteti. Po le të vazhdojnë të jenë, se mos. Do të flasim tani, kemi në lidhje të drejtë për drejtë zotin Erion Dasho, me cilin kemi biseduar shpeshherë gjatë këtyre 2 viteve për menaxhimin e situatës dhe për të bërë edhe një krahasim të Shqipërisë me vendet tjera. Por gjithashtu do ta diskutojmë edhe nga një perspektivë tjetër, nga perspektiva e njeriu që ka përjetuar vetë COVID-19 dhe kemi në studio zotin Adriati Kalimadhi, i cili e ka fituar betejën me armikun e padukshëm, siç i kemi thënë këto vite. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën, në fakt se unë e kam dashur që ta ndaj me publikun gjithçka çfarë më ka ndodhur në rastin e kapjes COVID-it, kështu që jam i gatshëm. Ne fatmirësisht ju kemi në studio dhe ju e keni kaluar me sukses këtë sprovë të madhe tuaj. Do ta diskutojmë një herë pas pak, ndërsa në fillim do t'i bëja një pyetje zotit Dasho. Pas 2 vitesh pandemi, mund të themi që tashmë i kemi larë duart jo vetëm gjatë këtyre 2 viteve, po tani edhe me pandeminë? Atëherë faleminderit për ftesën në radhë të parë. Në fakt, Shqipëria duart me pandemin i lau që vjetë. Pra që në muajnë prill të vitit të kaluar, Shqipëria nuk rezikoj më nga val si ato që u prietuan në vjesht dimrin e vitit 2020-2021, në kohën kur edhe zoti Alimadhi ka qenë atë kohën, që nuk gabojem, i prekur nga COVID, dhe në kohën kur me qindra mira shqiptar u prekën, shtëpit u kthye në spitale. Regjena, ndihmoni me pak audio në studio që të mund ta dëgjojë zoti Alimadhi. Pra, kjo ka qenë situata, e periudhës 2020-2021, ndërsa prej prillit të vitit kaluar, Shqipëria nuk rrezikoi për kaval, sepse për shkak të përhapjes së pakontrolluar të virusit, shqiptarët në një farë mënyre u bën popull i parë në botë që u imunizuan në mënyrë natyrale, por me një kosto jashtëzakonisht të rëndë, me një penalitet jashtëzakonisht të rëndë.
Ndërsa sot që flasim për një situatë ku COVID-i virtualisht është zhdukur si sëmundja, pra kemi më pak se 50, 20, 30 raste në ditë, humbje jetë ka 10 ditë që nuk ka, dhe të shtruar në spital janë vetëm 5 veta. Pra, natyrisht që mund të ketë në komunitet, po në komunitet mund të ka humbje jetë edhe nga gripi në kohën që flasim, ka humbje jetë edhe nga shkaqet e tjera, pra COVID-i ka pushuar se qeni një kërcënim për shëndetin publik. Po mirë, nëse e krahasojmë me sëmundjet e tjera, me siguri ato janë më të rënda se COVID-19, po nëse e krahasojmë me virozat e sinës apo me gripin, qoftë edhe me gripin vetë, a jemi më pak të rezikuar tani nga COVID-19 se nga gripi apo të tjera viroza që edhe mund të shkaktojnë dëmet caktuara? Tani, unë dhe shumë specialistë të tjerë prej muaj shtëtër flasim për dy aspekte të pandemisë. Flasim për COVID-in si kërcënim për shëndetin publik dhe COVID-in si kërcënim për individin. COVID-i si kërcënim për shëndetin publik, pra si që thash në Shqipëri, ka pushuar së qeni që vjet në muajin prill. Por COVID-i kërcënim për individin do të jetë jo vetëm sot prezent, po do të jetë prezent besojmë për një kohë shumë të gjatë, ndoshta edhe për përjetësisht, ashtu sikur se janë edhe viruset apo bakteret e tjerë që qarkullojnë. Në këto kushte, në qoftë se në rang institute shëndeti publik, në rang përpjekjesh për të parandaluar dhe për të parandaluar kërcënimet e tipit shëndetit publik, COVID-i nuk përbën një kërcënim të veçantë dhe nuk ka nevojë të marrë më masa të veçanta, si individ, ne gjatë gjithë kohës do të jemi të ekspozuar ndaj COVID-it dhe të riskuar ndaj COVID-it. Për këtë arsye, në jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, sot rekomandohet ndjekja e procedurave të vaksinimit për çdo person që dëshiron të mbrojë veten. Pra nuk kanë më kuptim ato masat në rang shoqërie për të nxitur fushata vaksinimi masive, por mesazhi është i targetuar, mesazhi i drejtohet sidomos personave në risk, dhe jo vetëm personave në risk, por çdo personi që dëshiron të mbrojë veten. Pra që për të mbrojt e për të marrë masa, për të shmangur rezikun, ose për të reduktuar rezikun personal në raport me COVID-in, duhet të vaksinohesh dhe kjo është masa e vetme që ka nevoj të aplikohet sot dhe që po aplikohet në pjesën më të madhe të vendeve. Doktor, ne bëm kështu një rikthim në ato ditë e para të pandemisë, pam një material këtu së bashku në studio ku Shqipëria po përballej për herë të parë me COVID-19. Me rastet e para. Me rastet e para edhe viktimat e para me COVID-19. Ju si i kujtoni ato ditë e para kur COVID-i mori një përhapje të gjëre? Menduat që do të zgjaste kaq shumë betejë me COVID-in? Cilat kanë qenë ato mendimet e para? Ishte më shumë frikë nga e panjohura, nga ajo që po vinte, frikë për përballimin nga sistemet spitalore? Çfarë keni menduar në ato kohë? Fatkeqësisht, po, unë në kohën kur shumë persona mendonin se në muajin prill ose maj po kalonte ai piku i COVID-it apo vala e COVID-it, unë kam deklaruar që në atë kohë në prill të vitit 2020 se jemi vetëm në fillimin e pandemisë dhe pandemia do të zgjaste. Kjo sepse ishte konstatuar në atë kohë se koeficienti i përhapjes së virusit, se dëmi që ai shkaktonte dhe mënyra se si ai arrinte të kapërcente masat parandaluese, të gjitha këto tregonin që epidemia do të ishte një kalvar i gjatë. Në të njëjtën kohë, në qoftë se kemi analizë retrospektive të masave, duhet të shikojmë se në përgjigja shqiptare ndaj pandemisë ka qenë e drejtë vetëm në atë periudhën e marsit dhe fillimit prillit 2020. Kur, ashtu si kurse pjesa me madhe vendeve të përgjegjshme, shqiptarët aplikuan rregullat e karantinës. Kjo ndodh përballë çdo lloj rreziku dhe kjo duhet të ndodhë përballë çdo lloj rreziku të tipit shëndetit publik, sidomos kur rreziku është i panjohur. Gjithsesi, kishte edhe këtu në Shqipëri, mbaj mend shumë mirë ato kohë. Kishte vendime të çmendura të asaj kohe, ku dolën autoblinda, ushtria, rrugëve të qytetit. Pikërisht këtu do dilja, pra pas atyre 2-3 javë të para të justifikuara, filloi një përgjigje jo proporcionale, ku vazhduan masat e karantinës në mënyrë të pakuptimt për disa muaj, për 2 ose 3 muaj në që ose nuk gaboj, dhe pastaj që nga muaj maj 2020 në vijim,
Shqipëria po thuaj se nuk ka zbatuar as një mas në mënyrë korekte. Ja, i kujtojmë pra, së bashku ato pamjet e autoblindave që qarkullonin në për Tiran me ushtarët armatosur që do qëllonin Covidin me snajpera nga majat e këtyre autoblindave, i shojmë dhe rikthehemi prapë. Pas përhapjes së koronavirusit në Shqipëri, Kryeministri Edi Rama bëri me dije masat e jashtëzakonshme për të mbrojtur qytetarët nga pandemia. Nga data 13 mars, Rama vuri në dispozicion vetëm 2 fasha orare për të kryer shpenzimet e nevojshme dhe për të krijuar mundësinë punonjësve për të shkuar në punë. Pamjet me autoblindat e policisë u bën të zakonshme për gati 3 muaj. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi mbylljen e të gjitha bizneseve, fason, call center, qendra tregtare, kinema dhe palestra. Lëvizjet me leje, njerëzit e pajisur me maska dhe në distancë, dezinfektimi i duarve her pas here, ishin këto situatat që shoqëronin përditshmërinë tonë. Policia kryente kontrole për këmbësorët që gjendeshin në rrugë pas orareve të përcaktuara dhe nuk mungonin as gjobat për thyerjen e karantinës. Nga ana tjetër, shifrat e personave që po infektoheshin po rriteshin dita ditës. Armiku i padukshëm krijoi një realitet që nuk e kishin menduar kurrë më parë. Mirë, kemi parë edhe këto momente që secili prej nesh nuk e ka kuptuar kurrë, por që kanë ndodhur, kanë qenë aty autoblindat, policia, pavarësisht se rrugët bosh në fakt nuk ishin vetëm në Shqipëri, por edhe në të gjithë botën, momentin kur u morën vendimet kësaj natyre për izolim total të qytetarëve në ambientet e shtëpive të tyre. Mbyllje të shkollave, mbyllje të gjithë institucioneve në mënyrë që qytetarët të mund të bënin të mundur të paktën të mos përhapi COVID-19 duke u takuar mes tyre. Ne kemi bërë një hyrje kështu të kësaj teme, një përmbledhje të fillimeve me Zotin Dasho, po tani do doja të ndaleshim pak më gjatë një eksperiencë jetuar. Sikur se thamë edhe më herët, kemi Zotin Alimadhe në studio për të na treguar pak nga eksperienca e tij, duke qenë se vështirë e ka pasur në këtë luftën me COVID-19, sidomos në ditët e para, por që e doli me sukses, falë Zotit. Tani jeni mirë. Falë Zotit, jam mirë, si më thënë. Nuk desha që ti rikujtojmë ato momente shumë të vështira në fakt kapjes COVID-it. Me të ndrejtë ka qenë në pamë dhe insertin që ju shfaqet, ndofta masat ishin shumë të egra, për shkak edhe të prekjes ose kontaktit ose të shikimit midis njëri tjetrit. Pra ka qenë një situatë shumë e vështirë, një frikë, një ankth, ka qenë një lodhje, ka qenë një ngarkesë, ka qenë një pagjumësi, ka qenë një dhimbje që të shtohësh pak e nga pak, po ka qenë një siklet i bezdisshëm, pra gjatë gjithë kohës që të shoqëronte. Unë jo se do ta çonja veten sa të shkonja në spital, po u detyrova për shkak të gjendjes time të rënduar për të paraqitur në spital. Edhe me shtu infektuat, ju e dini të patët kontakt? Në fakt ende se kam kuptuar këtë, nga se ose ku, për shkak edhe të kontaktit që unë kam me qytetarë të shumë në fakt, edhe ende se kam kuptuar në ku dhe në që vënd e kam marë, por desha të thosha që momenti i prekjes, gjendja ime që më detyroi të shkoja në spital. Për shkak të sekrecioneve që tashmë i kisha shumë të rënduara, madje në gjak ato, dhe bllokimit tërësisht i frymarrjes, u detyrova që të shkoja në spital. Por me që ne ishim tek ai moment, pra për treguar gjithë eksperiencën time, kontaktet e para ose vajtin ditën e parë në spital, pra duke parë që situata ishte e frikshme, pra edhe një presion, edhe masat ishin ngarkuara, pra kishim, si më thënë, edhe mallin për të kontaktuar me njerëzit. Pra kishim nevojë për shërbime të tjera, kishim nevojë për kontakte, kishim nevojë për një fjalë, pra që të menje, si më thënë, pak guxim, mbështetje nga familjarët, nga familjarët ose një mesazh në cilin ti ta menje jetën me sportivitet, pra mos ta mbajmë mendin te Covidi. Pra masat ishin njëkohësisht, gjendja ishte e rënduar, komunikimi me familjarët si ishte, pra kishte psikologjia më rënduar se gjithçka tjetër. Po sigurisht.
Megjithatë, unë e kalova në momente shumë të vështira, me thënë drejtën. Mbaj mend zoti Alimadi që ju patët edhe bët edhe një postim në Facebook në ato ditë e para kur shkuat në spital. Si e gjetë situatën në spital? Se ne nga jashtë e mendonim që aty brenda bëjë një luft, kamerat nuk lejoheshin të futeshin, ishte një shtetë rrethim, çdo gjë rrethuar, rrethim fikimit, si e gjetë situatën? Me thënë të drejtën kështu ka qenë kjo. Një situatë kështu e rënduar, pra një situatë frike, sepse të futesh brenda, të mbyllesh brenda në një dhomë, shërbimet po thuajse ishin të limituar po jo, po kishin edhe gjendjen e frikës, sepse po ta marrësh një shërbim që mund ta kryente një infermier, pra, apo një doktor, sigurisht ishte në gjendjen e frikës. Pra dhe ata do vishin me ato kostumet e tyre, edhe do i mbajnë ato 6 orë apo 8 orë, do të ishin pas 8 orësh. Pra llogarit sikur dhe ata të kryenin shërbimet e veta, pra ka qenë një situatë shumë ngarkuar. Dhe sa kohë ju desh që të qëndronit në spital dhe si e keni përjetuar këtë periudhën e qëndrimit në spital? Me thënë drejtën, situata jo ka qenë e vështirë, po kam kaluar 49 ditë. 27 ditë i kam kaluar tek spitali infektiv, 7 ose 8 ditë i kam kaluar në reanimacion, dhe 14 ditë i kam kaluar në pavion. Pra këto kanë qenë ngarkesa në cilën unë i kam kaluar hap pas hapi, po falë mundësive në cilën unë rezistova, rezistoj trupi, si më thonë, kalova 27 ditë, por duke konsumuar ose duke lëvizur pak e nga pak, duke mos e lënë trupin tërsisht, pra të lëshuar, por duke ngacmuar trupin, por duke konsumuar edhe pak vajulliri, edhe, si më thonë, medikamente të një mjeku popullor, i cili quhet Yllimeria. Pra i kam konsumuar të gjitha ato, po kam konsumuar dhe medikamentet dhe edhe ilaçet që i jep te spitali apo doktorët simbas. Ta pyesim pak zotin Dash ose kjo është interesante që të ndërturin pak edhe bisedën. Ka pasur të tjerë pacientë që e kanë bërë këtë ndërturje në medikamenteve që janë dhënë gjithashtu duke marrë edhe medikamente popullore, nëse mund ta quajmë kështu medikamente, se janë më shumë si mjekime popullore. Fatkeqësisht, sa herë që ka një sëmundje të re, të ndaj të cilës shkenca nuk ka një kur të përcaktuar, ose një protokoll ndjekje të përcaktuar, sigurisht që ka edhe ide, ka edhe sugjerime që vinë edhe nga mjekët tradicional ose mjekët popullor. Në rastin e kurës që përmend zoti Alimadi, nuk kam në një djeni, por në përgjithësi, organizata botërore shëndetësisë dhe universitetet të ndryshme kanë arritur të vlerësojnë efektet ose mungesën e efekteve të shumë kurave të tilla. Pjesa më e madhe e tyre vinë nga këto vendet e Afrikës me disa bimë tropikale që mendoj se kishin efekte antivirale dhe konkludoj se këto nuk kanë patur ndonjë efekt. Sigurisht që kanë efekt në përmirësimin e gjendjes pacientit, sidomos kur pacienti beson, është ai efekti placebo që ne i quajmë mjekësi, kur pacienti beson se kjo kur do të ndihmoj, dhe e përmendi shumë mirë zoti Alimadi, është ai mobilizimi energjive të brendshme të pacientit. Sepse ne themi në mjekësi që mjeku kuron, por natyra shëron. Pra është trupi i pacientit, është vetë në fund të fundit organizmi i pacientit, ai që e mund sëmundjen. Mjeku thjesht e ndihmon nëpërmjet medikamenteve, ku nëpërmjet fjalës mirë, asaj që i themi psikoterapi, dhe kjo bën të mundur që në fund pacienti të arritë të kapërcejë sëmundjen. Pra ju mendoni që edhe këto mënyra të mjekuari mund të ndihmojnë fillimisht për të fushizuar trupin, pse jo, se mund të marrin edhe proteina apo vitamina, çfarë do lloj gjëje që mund të duhet trupit përmes tyre, po nga ana tjetër punojnë pak edhe psikologjikisht. Mbase desha të ndryj pak pas. Po, ndikojnë vetëm psikologjikisht, unë besoj se ndikojnë vetëm psikologjikisht. Nuk ka patur në të gjitha ato studimet e shumta dhe janë me dhjetra, për të mos thënë qindra edhe mijëra studime që u kryen gjatë Covidit, dhe asnjë prej tyre nuk tregoj se ndonjë vitamin ose ndonjë regjim ushqimor i caktuar arrinte të përmirësonte shanset për të kapërcyer Covidin. Gjithsesi u këshilluan, ëh, shpeshherë, po të shtoj diçka zoti Alimadi. Është vërtet kjo që thot doktori, në fakt sepse gjatë gjithë kohës dhe eksperiencës time të Covidit, prekjes Covidit, e kam kaluar gjithçka me
duke mos e mbajtur mendjen direkt te Covidi, pra edhe gjatë kohës që isha në spital, edhe gjatë kohës që isha i pamundur, gjatë kohës që do më prekte ose do më rëndohesh gjendja ime shëndetësore, do krijoja një mundësi lëvizje. Por edhe gjatë daljes nga spitali, pra ka qenë një aktivitet tërësisht në lëvizje të trupit tim. Edhe nga momenti që dola nga spitali, u zhvendosa tërësisht në Durrës, edhe fillova të krijoja një lëvizje nga ora 4 e mëngjesit deri në orën 9 e gjysmë, derisa dilte, si më thënë, dielli, ose ishte pak freskët, edhe pushonja. Këto t'i jepin edhe kontaktet me njerëzit, në cilë njerëzit nuk të lothnin, nuk të bezdisnin, pra njerëz që të krijoni një mundësi për të shprehur një kënaqësi, një gëzim, pra që ta kalojnë pak me sportivitet edhe Covidin, pra edhe prekjen që ti mund ta kishe. Po unë desha t'i thosha doktorin në fakt që sa kohë, ose në qëfë se ka një studim, në lidhje me prekin e Covidin, çfarë gjendje dhe sa kohë shkon mbajtja ose studimi mbi prekin e Covidit dhe sa kohë duhet vazhdoj kjo që mund të ikin të gjithë elementet ose... Pra, ju po thoni që keni edhe pasoja post-Covid. Po, sigurisht. Dhe keni nevoj për një përgjigje nga mjeku për këtë. Po. Zoti Dasho, sa mund të zgjasin një pacienti? Ka studime për këtë? Sa mund të zgjasin këto pasoja post-Covidit? Apo e ndo është herët për të folur? Jo, nuk është herët për të folur, jam bërë shumë studime, jam bërë shumë observime mi të gjitha, sepse jo zdo gjë është studime të observu, se janë ato që të regojnë të fundit qëfar është duke ndodhur faktikisht, dhe fatmirësisht pjesa me ma dhe pacientve, edhe ata që kanë simptomat e Covid-19 gjatë, pas disa javësh ose muajsh, fillojnë dhe i ka përcenjë këtë simptoma, por ajo që një pikpyetje që ngelet nga momenti i parë i pandemisë dhe ende nuk ka marrë një përgjigje përfundimtare, është çfarë ndodh në mushkëritë dhe në organizmin e personave tek të cilët kemi dëmtime masive në formën e pneumonisë të shoqëruar dhe të si komplikacioni Covidit. Doktor, sigurisht mushkëria është një organ shumë delikat e ka aftësinë rigjeneruese jo shumë të mirë, nuk është si mëlçia për shembull, e cila rigjeneron shumë herë më mirë, por mushkëria e ka aftësinë e rigjeneruese shumë të limituar. Dhe këtu janë sigurisht studime që janë duke u kryer dhe do të na japë përgjigje duke parë se ç'është duke ndodhur me organizmin e pacientëve që kanë kaluar Covidin para vjetësh dhe se si po është duke rigjeneruar mushkëria apo organet e tjera të prekura nga Covidi. Zotë Elimadi, cilat janë pasojat që keni? Po, doktor, nëse mundemi të bëjmë pak edhe shfrytëzojmë mundësin që jemi në këtë emision. Në fakt, unë kam mbi 2 vjetë që kam kaluar dhe dhimbjet e mija kanë qenë dhimbje sigurisht të mushkrive, kockat, po dhe dhimbje mbrapa kokës. Tani vazhdoj ende që ti kemë edhe këto. Edhe sigurisht që unë duhet të alergoj vëmëndjen, po kam edhe dhimbjet vatrat ku më kam preku Covidi. Janë të njëjta shenja ose të njëjta momente kapjet Covidit, pa ende egzistojnë. Pavarësisht skanave që unë kam bërë, pavarësisht vizitave të doktorët në spital, po them vatrat janë të njëjta, dhimbjet vazhdojnë të jenë të njëjta. Për shumë, edhe gjymtyrët, apo kockat, ullje, ngritje, dhimbja mbrapa kokës, çfarë shpjegon ose sa kohë mund zgjasë kjo? Në fund të fundit, zoti Alimadi, Covidi është një sëmundje e aparatit respirator. Aty fillon, tek aparati frymarjes dhe frymarja është baza e shumë proceseve që ndodhin në organizëm, sepse ka të bëjë me furnizimin e organizmit me oksigjen. Në këto kushte, çdo ekzaminim duhet filloj pikërisht nga mushkrit. Pra ju kaluat një forum shumë të rëndë të Covidit, për unë ju kam djekur, sepse jemi të lidhur bashkë në rjetët sociale, dhe të qëndruat një kohë shumë të gjatë në reanimacion, patët probleme me rehabilitimin pastaj, ishte një rehabilitimin nga dalshëm, dhe si që thoni dhe vetë akoma vazhdonë, pra çdo investigim duhet filloj nga dëmet që mund të ketë shkaktuar Covidin në mushkëri, për të vazhduar pasaj hapasapi me sistemet e tjera të organizmit dhe me organet e tjera. Duhet theksuar diçka, se në momentet kur kombinoja dëmtimi i aftësisë për oksigenim të mushkrive, me proceset dhe tjera, sepse ne nuk kemi të prekur vetëm nga Covidin, me Covidin dim që kemi kaluar, por mosha ka vinë edhe shtëmundjet kronike me kalimin e viteve,
dhe mund të jenë edhe kombinime pastaj dhe mbi vendosje të dëmeve që mund të shkaktojë faktuar Covidi me probleme ekzistuese shëndetësore. Natyrisht nuk është vendi këtu mund të diskutojmë bashkë kur të dëshironi pas emisionit konfidenciale për të mos të bërë publike dhe të filluar të flasim për historinë tuaj të jetës dhe të sëmundjeve. Por në qoftë se ka probleme të tjera shëndetësore, këto mund të mbivendosen në problemet që ka shkaktuar Covidi dhe të përkeqësohen në teren të një dëmtimi që mund të ketë shkaktuar Covidi në mushkëri. E përsëris edhe një herë, këto janë thjesht hipoteza, këto janë thjesht bazuar mbi atë çka thon studimet në të kryera nga grupe të shumta kërkimore. Por sigurisht çdo qytetar, çdo pacient është një rast më vete dhe duhet trajtuar si tillë. Kështu që unë sigurisht jam i hapur edhe për hapësirë të miqësisë që kemi, që në çdo moment kontaktoni ose dhe me kolegë të tjerë për të investiguar më tej. Faleminderit doktor për këtë këshill që i dha zoti Talimadhi dhe jemi shumë të lumtur që emisioni jonë mund të bëhet edhe një urë komunikim. Shumë që jemi të pasojat afatgjata që lë COVID-19, cilat janë disa nga pasojat afatgjata që ju keni hasur më shpesh dhe sa është kjo periudha që zgjasin mesatarisht këto pasojat afatgjata të COVID-19? Se po e shohim që nuk janë një lloj si në një pacient në një tjetër. Part nga matë për prekis COVID-it. Problemi kryesor që lë COVID-in afatgjat dhe që e referojnë shumë pacient është lodhja. Dhe unë sa po e ceka pak në diskutimin me zotin Alimadhi, lodhja, një nga shkaktarët e lodhjes është edhe paaftësia e organizmit për të oksigjenuar veten. Dhe duke qenë se Covid-i dëmton mushkërinë dhe mund ta dëmtojë edhe në mënyrë afatgjatë, madje edhe permanente, pra të përhershme, pikërisht në saj për shkak të mos oksigjenimit të mirë të organizmit, është një shkaqet edhe një e ndjenjës së lodhjes. Pastaj vazhdon vështirësia në frymarrje ose frymarrje me vështirësi, një kollë e cila përsëri duke qenë se dëmtohet aparati respirator, kolla është një shenjë që duhet hyrë në terma shkencor, tani se jo çdo gjë mund të flitet në terma bronket apo trakea, nuk arrin ta pastrojnë siç duhet në shkrin. Dhe kemi atë kollën që edhe vazhdon dhe i shqetson këta pacient. Kemi dhimbjet në kyçe, sidomos në artikulacione, dhimbjet e gjoksit. Një pjesë e madhe pacientëve referojnë probleme me memorien, pra me mbajtje mend, kanë shenjat e aresës apo të përqendrimit. Një pjesë kanë çrregullime të gjumit, ka që referojnë dhimbje muskulore, dhimbje koke, siç e referoi zoti Alimadhi. Duke qenë se çrregullohet oksigjenimi, kjo ka lidhje direkt edhe me zemrën, pra për shkak të çrregullimeve në nivelin e oksigjenit shoqërohet herë pas here dhe me çrregullime në ritmin e zemrës, pra atë ndjenjen e ne themi palpitacione në gjuhën mjekësore, po rajet perceptohen rajet e zemrës si shumë të shpejta, shumë të shpeshta apo si të çrregullta. Shenja e parë që u folë që për Covidin, humbja e aftësisë për të nuhatur apo e shijes, në disa raste vazhdon për muaj, madje ka disa pacientë që nuk e kanë rikuperuar këtë humbje, e vazhdojnë të kenë humbje të nuhatjes ose të shijes, ka probleme të depresionit dhe të dhimbjes dhe të ankthit, po këto probleme mendohet se nuk lidhen direkt me efektet e Covidit, po janë efekt dytësor i problemeve të tjera, sepse çdo sëmundje rrit rrezikun për depresion dhe për ankth. Pra, të gjithë këto grupë simptomash janë jashtëzakonisht komplekse, janë jashtëzakonisht të ndryshme njëra nga tjetra, janë ato që shfaqen më të shpesh të hasura. Pastaj kemi dëmtimet e organeve të veçantë nga Covid, kryesorja është mushkëria, por që nuk përjashtohen edhe dëmtimet e zemrës apo dëmtimet e veshkave. Deri në pikën këto organe, të mos mushkëria, zemra ose veshkat, kanë patur nevojë për transplant pacientët, sepse janë dëmtuar në një shkallë aq të madhe sa nuk kanë funksionuar më.
Po, kemi në disa raste kemi problemet të qarkullimit të gjakut dhe problemet të asaj të mpiksit të gjakut që u folë që në fillim si një komplikacion akut i COVID-it. Këto probleme vazhdojnë të një disa pacient edhe si një komplikacion kronik dhe kalon edhe të kenët e gjakut. Po, unë dua të ndalem, doktor, dhe të flasim dhe me zotin Alimadhi për ato që shkakton rënja e imunitetit pas COVID-it. Ju patët problemet tjera pas i ura imunitetit? Te desha të ndaja dhe me publikun, në fakt, dhe unë dashur pa dashur bëra objekt, si me ose individin në cilin isha preku dhe më duhesh që të ndaja dhe me pjesë të disa njerëzve që më njifnin, që shtroheshin në spital, apo dhe rriti im shoqëror apo miqësor. Ju kam thënë gjithmonë kurajon, pra. Kurajon gjithmonë që do të thotë njeri kur i ka sy të hapur duhet ta prek atë dhe duhet ta shijoj jetën. Pra dhe unë në momentet më të vështira të jetës time, kam menduar që ore çfarë shkruajnë rrjetet sociale për mua, çfarë flasin njerëzit për mua, çfarë flasin portalet për mua, unë thosha unë jam gjallë, pra unë do jetoj. Mesazhi im që unë kam përcjell tek njerëzit e tjerë, madje ka shumë edhe miq që unë kam ndarë me ata, është durimi, pra durimi është diçka shumë e mirë për të kuptuar që ti do të jetosh. Duro, për dhe i sa ti e në ato momente dhe syti ke apur, diçka funksionon, trupi e përbalon, pra durimi është gjëja më mirë. Kur e thua tani diçka duket e thjesht, po kur je me ato tubat e oksigenit, është pak e vështirë që ti t'i apësh ka shumë duhet ta kesh këtë, më dje unë ju tregoj rasti në reanimacion. Reanimacion ndaheshin njerëzit nga jeta, unë isha i vetmi po thuajse ose disa të tjerë që dolën, shpëtuan, aty ndaheshin njerëzit, pra duhet ishe aq i forca, ti ta përballonje, edhe ku shikojnë që ndaheshin nga jeta, ti do ta duhet ta ndaje edhe me vetveten, ti do jetosh, ai që ndahet po ikën. Pra ti do të jesh aq i forca edhe kur komunikoj me njerëzit e mi u thosha po si jeton, shikoni midis të vdekurve, pra vdisnin dhe unë isha gjallë. Si ndikuan ju këtë rast që i shihnit aty për aty dhe ishit mes tyre në një farë mënyrë? Sigurisht që ajo jepte një ndikim tek unë. Po vendosa të jetoja, pra vendosa të shikoja. Vendosa të kisha hapësirë, vendosa që t'i jep mja jetës, pra, lëvizje, t'i jep mja jetës një kuptim, pra, të jetoja, nuk po mendoja pra zgjë tjetër. Pra, t'i jetoja, forcë, pra, lëvizje. Ma di, mund t'i them edhe doktorit, kam pirë një litër e gjysëm vajulliri. Ma di, një litër e gjysëm vajulliri, gjatë kohës isha në spital, e kam pirë para se të vendosi aparatin, dhe thosha, që do zoti që vaj u lirë shkon më shkri për të hapër më shkrit e mija. Në djenin tuaj, pasi dolet nga spitali dhe sigurisht pas gjithati shëndrimi ishit me imunitet të dobët, e kaluat më COVID-i, në vaksinuat, qëfar ndodhi? Po, sigurisht që unë mund t'jem prekur me, po s'kam dash shkoj me në spital edhe nuk shkoj. Pra, edhe në qofë se do të më preki, tashme kam kryuar ato mësit e mija, si me thënë, mjekimi popullor. Tashme unë kam konsumuar edhe disa mundësit tjera, mjekimi, popullojnë, në doftë a thonë, bënë edhe mirë. Përshëm kush është lëngë zogu ose lëngë pulle, që e pi mëgjes për mëgjes atë. Pra ju keni kryuar një rutin tuaj, e? Një rutin tuaj, e? Po, siguri. Po, vaksinën e keni bërë? Po, e kam bërë vaksinën. Sa doza vaksinën keni bërë? Dy vaksinat. Të dyja dozat i keni bërë? Po, të dyja dozat. Kishim më shumë besim të vaksina, të këto mjekimet apo të këto popullorit, se po e shokë që këto ndosha ju kanë dënë edhe më shumë. Jam një rast i veçantë, këtë duhet të ndajme edhe me gjithjerë, me ata që janë prekur, me ata që vazhdojnë, me ata që e ndjenë. Por shumë unë jam njëri që kam iniciativë dhe guxim. Pra kur them që qohesha në 4, apo në 4 një qerek, për shumë pa u gudhirë mirë, unë dëshkojnë atë e pishat. Do lëvisnja, do i bëja 15 km. Do lëvisnja, vitin e parë, vitin e dytë. Pra edhe vjetë e kam bërë këtë. Pra, jam njëri që kërkoj të lëviz. Pra, e heqë vëmëndi të tërsisht nga jo. Dhe ajri pas të ripishave, me sigurisht që kanë ndikuar edhe në rikuperimin në një kohë më të shkurtër. Ja, pyesim edhe Zotin Dasho. Zotin Dasho, folëm pak për vaksinat. Zotin Alimadhi ka bërë 2 doza vaksina, po ndërkohë komiteti dje rekomandoj aplikimin e dozës e 4 për ata persona që kanë imunitet të kompromentuar, tha zonja Rakacoli. Ju do të rekomandonit, si është praktika ndërkomtare me aplikimin e dozës së katërt të vaksinës? Komiteti ynë është pak i çuditshëm. Komiteti ynë dje mori vendim për të hequr maskat, ndërkohë që maskat në Shqipëri kanë më shumë se një vit e gjysmë që nuk përdoren. Pra, komiteti ynë është një farmase i mbyllur në atë kullën e vetëm Fildishit dhe nuk sheh se ç'ndodh mjedis. Ata vazhdojnë të flasin teorikisht, siç kanë folur që nga fillimi i pandemisë, dhe për mua nuk janë më pikë referencë.
Ajo që dua të them është se në Gjermani vazhdon aplikimi dozës 4, vendet ndryshme europiane kanë qëndrimet ndryshme, për shembul Spanja ka rekomanduar dozat e tjera vetëm para sezonit virozave të këti vitit, të 2022-2023. Dërsa Gjermania me atë mënyrën e vetë sistematike të organizimit gjerave dhe me vendimet cilat i merë me vështirësi, por edhe pa, por pasi i merë vazhdon t'i respektoj deri në fund, dhe kjo është treguar, se ka qenë doshta faktori kryesor, sepse Gjermania ka qenë në vendet që e kanë kaluar duke patu parasysh për banor më lehtë pandeminë se të gjithë vendet e pjesa me madhe vendeve europiane, sidomos e vendeve të mdhaja. Pra, Gjermania vazhdon të rekomandoj kryrën e dozës 4 tek personat që kanë vit 6 muaj që kanë kryrë dozën e 3 dhe do të vazhdoj të aketë këtë rekomandim deri sa studimet të plasin dhe të shprehen se si reagon sistemi imunitari personave të cilët janë vaksinuar në raport me variantet e reja të Covidit ose në raport edhe me variantet e ekzistuese. Nuk duhet të harrojmë se Gjermania është në momentet o rekuperon nga vala e fundit e Covidit, që Gjermanin ka qenë me rënda, ka patë deri në 300.000 raste ose mbi 300.000 raste në ditë të caktuara në mes të muajit mars, dhe sot që flasim ende kemi rreth 100.000 raste të reja në ditë. Fatmirësisht, fakti që këto raste ndodhi një popullat të vaksinuar është përkthyer një tekshmëri shumë të ullët, më pak se 1:1, gjë që fletë se taktika e Gjermanisë po provohet e sukseshme në raport me vdekshmërinë dhe komplikacionet. Në fund të fundit këto përpiqen të shmangen. Në këto kushte unë e gjykoj se ky parafrim do të ishte parafrimi më i duhur. Po për në Shqipëri, kur flasim për postë të katërt kolegët e komitetit, haroj se Shqipëria është nga vendet me përqindje më të ulët të vaksinimit. Ka persona të cilët janë të sensibilizuar, të cilët janë të përgjigjshëm për shëndetin e tyre, si zoti Ali Madhi, që me gjithë se ka kaluar Covidin vaksinohet sërisht, dhe këtu unë do t'jap edhe shembuj të miqve të mi në Gjermani, pra që kanë kaluar Covidin, janë vaksinuar dhe për sëri i ka prekur varianti Omikron, dhe e kanë kaluar, por e kanë kaluar lehtë dhe e kanë kaluar pa komplikacione. Kjo është arsyeja se pse Robert Koch Institut në Gjermani, institucionet e tjera prestigjioze, e rekomandojnë vaksinimin dhe rivaksinimin të këtë gjithë personat deri sa kjo sëmundje e deri në detaje, deri sa të kemi përfundimisht metoda trajtimi dhe protokolle trajtimi, mos të arrojmë se sa herë din të kamen në shtetë bashkuat Amerikës. Antivaksët në Shqipëri thoshin doli medikamenti kundër Covidit, s'ka më nevoj të vaksinohet, duke arruar që ai medikament kushton të $2000 për një kurë. Po, i kemi patur edhe këto periudha këtu në Shqipëri. Por, kryefjala e gjithë kësaj kohë ka qenë vaksinimi dhe edhe së bashku doktor shumë herë kemi përthirje këtu në emision për vaksinimin. Vaksinimi ngelet mënyra më e sigurt që një individ ka për të mbrojtur veten e vet. Pra, çdo person që dëshiron të mbrojë veten e vet, vaksinohet. Nuk ka vend më për fushata vaksinimi masive, si që thash, sepse Covidi ka pushuar në Shqipëri prej më shumë se një viti, se qeni një problemi shëndetit publik, por ama ka nevoj se jo problemi shëndetit publik, problemi shëndetit publik a jeshtë akoma, po kërcënim për shëndetit publik, pra jo që ne themi pandemi, në gjuhën, i veshim termin pandemi, pra rezik shpërthimesh dhe rezikje në Shqipëri nuk ka, por ka ekziston reziku tjetër për të prekur individ dhe... Dhe një individ që dëshiron të mbroj veten, mënyra dhe rruga me mirë që ka dhe më pa kosto është vaksinimi. E kuptoj. Mirë, zoti Dashon, ne të falenderojmë shumë për këtë lidhje drejt për drejt, për këtë përmbledhje që bëm së bashku, të pasojave post-Covid, po me qënë se kujtuam edhe njërë ato fillimet e pandemisë, duke parë edhe vendimet që janë marë të drejta apo të pa drejta që ofshën ato. Atëre, unë ju falenderoj për ftesën, unë mendoj se është momenti i dur tashmë për të filluar një analizë të mënyrës se si u zhvilluan ngjarjet, një analizë dhe cila të zhvillohet pa mlefe, të zhvillohet nga ana profesionale dhe të zhvillohet me një mendje të hapur,
sepse fatkeqësisht kemi ende një ministri dhe një qeveri dhe një komitet që pretendon se gjithçka e kanë bërë në rregull, ndërkohë nga ana tjetër kemi shifrat e instatit për vdekjet, kemi për llogaritjet e institucioneve prestigjioze që e rendisin Shqipërinë midis vendeve më të prekura dhe më të dëmtuara nga Covidi. Nga njëra anë kemi një ministri që sot thotë do heqë maskat, ndërkohë që populli ka një vit e gjysmë dhe më shumë që i ka hequr maskat. Pra kemi një situatë të paqartë, kemi një situatë ku më tepër se nga interesi shkencor unë gjykoj se është interesi politik ai që ka dominuar mënyrën se si ministria dhe qeveria kanë reaguar ndaj Covidit. Prandaj unë mendoj se ka ardhur koha që ne ekspertët të flasim teknikisht, të flasim midis nesh, sepse kjo nuk është pandemia e parë dhe nuk ka për të qenë fatkeqësisht as pandemia e fundit. Që të marrim masat për pandemitë e reja që ndoshta vinë me kalimin e viteve dhe të forcojmë sistemin tonë shëndetësor. Jemi duke punuar në gjithë botën dhe po thuaj se çdo vend, duke filluar nga vendet më të zhvilluara si Gjermania, Britania e Madhe, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe deri tek vendet më të varfra, ku mua më ka qelluar rasti të punoj, Nepali, Malawi apo vendet e tjera të Afrikës perëndimore, të gjitha janë duke hartuar ato që quhen plane përgjigje ndaj pandemisë. E qartë. Dhe, dashur, mirë, faleminderit doktore. Po, kishit për ta përfunduar fjalën, ju lutem. Faleminderit shumë. Të gjitha vendet janë duke hartuar planet e përgjigjes ndaj pandemive për të përgjigjur siç duhet ndaj pandemive të ardhshme. Dhe nuk kërkojnë suksese, sepse sukseset i thua bravo qoftë qeverisë për një sukses, megjithëse unë nuk gjej në një sukses aq të madh sa për të thënë bravo qoftë, por ajo që ka rëndësi është gabimet, sepse nga gabimet mësojmë për të përmirësuar përgjigjen e të ardhshme dhe për të mbrojtur më mirë shëndetin e qytetarëve. Rada kemi parë të ndodhi në Shqipëri, po shpresojmë që kësaj herë... Shpresojmë që të vënë mend se me çfarë ndodhi me pandeminë dhe të forcojmë sistemin tonë shëndetësor. Të gjejmë gabimet dhe të ndërtojmë, të hartojmë masat për të parandaluar këto në të ardhme. Më falë shumë, faleminderit shumë. Jo, është rëndësishme që të bëjmë edhe një përmbyllje ashtu siç duhet. Faleminderit. Mirë. Ne kemi pasur kështu një bisedë, një përmbledhje të asaj çfarë ka ndodhur gjatë kësaj periudhe. Dhe ndoshta pavarësisht se ju mund preferoni që të vini mjekime popullore asaj që par ju ka bërë të ndjeni mirë, kam përshtypjen që po shkoni drejt një jetese të shëndetshme dhe me ushtrimet, me lëvizje, dhe ndoshta këtë duhet të bëjnë... Në fakt njeriu kur është në momentet e fundit të jetës, mendon shumë gjërat. Gjëra e parë që mendon duhet të jetoj, pra, si të jetoj. Për shembull, një mundësie imja që ka qenë gjatë gjithë kësaj kohe, kam dashur që për shumë kontaktet me njerëzit shpesher mblotnin, pra kontaktet ku kontaktoja me njerëzit. Kush ishte mënyra për të spostuar se për të ikur? Ishte po ikim i upafshim sepse ndjenja veten sikur mblodhte dhe kush ishte ecja ajo që mua më ecja kontakti me natyrën, ti jep diçka, ti jep një mundësi, një freski, ti jep ku dijon truri merrte diçka tjetër. Por mos harroni se edhe për gjatë 2 vjetë ca, unë ende a dhimbja e kokës të jep një rëndësi, si më thënë, një bezdisje, një lodhje, dhe mendoj një kur ata që i dheshin nga kati 3 apo i 4, të thosha unë, po, këta pas kanë pas të drejt, pra. Edhe në momentet kur ty ajo të vjen, ti duhet kryosh një mundësi lëvizje, një mundësi ecje, një mundësi heqje të kësaj vëmendje, pra mos të mbash mendjen aty, po t'i japësh jetës një mundësi tjetër. Pra ka qenë shumë e sikleshme, sepse pamërsisht se doktori e shpjegoi këtë pjesë, po unë them që ende indet e buta të prekura nga Covidi, për shumë vatrat në cilën ekzistojnë akoma, nuk janë... Duan kohë derisa të rigjenerohen edhe derisa të rimarje dhe mushkria funksionin asaj normal kur kalon smundjet tilla. Shpresojmë që gjithë tani të kthehemi një jetese të shëndetshme dhe të kujdesemi më shumë për veten. Le ta mbyllim me këtë mesazhin që u dha se ishte shumë e bukur t'i japim një mundësi jetës dhe të gjithë ata që ndoshta e kanë kaluar apo po e kalojnë Covidin, ta mbyllim me këtë mesazh t'i japim një mundësi jetës. Unë disha nëse është mundësia, shumë shkurt se jemi në limitet e fundit kohës. Sa më të lirshëm të jenë njerëzit, sa më të pavarur të jenë njerëzit, nuk është se masat e rregullojnë ata. Po individi sa më i çliruar të jetë, mos ketë as para gjykime, mos ketë që obobo të shfarmasi, po njëriu ta jetoj vetë, pra njëriu të marrë nisma vetë, pra njëriu të jetë i lirë dhe ta bëjë,
ku di unë, sepse në momentet që ti do të mendosh, jo, bo, kjo masa, e masë, për shumë, edhe familjarët e mi, që kur mendoni të vini spital, apo të kishim kontakte, apo të mësilin ushqim, apo të mësilin dresat, për kanë qenë një rëndes të kun që, o, bo, si do të kryenja këtë, pra, sa mi qliruar tjetë masat, sa më dletat tjenë, ashme, ashme e mirë ndikon, dhe ashme të, mirë ndikon psikologikisht. Të njëri, pa. Ne jemi shumë të lumtur që të kishim në studio sot dhe që e ke kaluar gjithë këtë luftë me Covidin dhe faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve.